por që ti indirekt do bëhesh sepse ajo ishte. Ata që e provuan ndryshe përfunduan shumë keq me vetvrasje e tjerë. Dhe spaku i gjendur përballë këtyre situatave, një pjesë të tyre janë lehtësisht të cënushëm. Domethënë qoftë sepse kanë pasur veprimtari edhe para vitit 90, nëse nuk gaboj, paraardhësi zoti Dumani dhe të tjerë, i bën që të frigohen shumë nga individ të tillë. Por personalisht mendoj që për dinjitetin e institucionit, secili nga ata, në një moment caktuar, kur ofendoi kështu siç është ofenduar, për shembull zoti Dumani, i mjaftonte vetëm të bënte 40 metra rrugë brenda institucionit dhe të regjistronte një dëshmi kundër tij për fyrjen personale dhe për fyrjen e institucionit. Gjë që ai nuk e ka bërë. Më thuaj pse se ka bërë ben. Ke ngret një pyetje shumë sakt edhe shumë e vlerë. Mendoj që zoti Dumani ndihet i pafuqishëm dhe ndihet i braktisur përballë zotit Berisha. Përballë zotit Berisha, po duhet edhe forca e maggiorancës, si thot, po, siç na goditë ne, godit pa frikë. Ke ndërtuar një problem shumë me vlerë. Tashti, nëse ky Duman ndihet i pafuqishëm para Berishës, si do të mendojmë ne që ky do të na vendosi drejtësinë? Pra, atëherë duhet luajnë gjithë edhe pozita në mënyrë agresive me këtë institucion? Jo, unë mendoj, shikoni diçka. Keni shumë drejt si logjik, po duhet keni parasysh diçka. Qoftë në drejtësi, qoftë në çdo pushtet pavarur, individët duhet të ndihen që kanë krijuar institucione. Dumani dhe të tjerë akoma nuk parin të kuptojnë që janë pjesë e një historie të drejtësisë shqiptare dhe po krijojnë një institucion. Të krijosh një institucion, ja kanë krijuar institucionin. Po ja kanë krijuar, po ata janë që po e mbajnë, që po japin frym. Ata brenda këtij institucioni duhet të krijojnë mendimin e ri të drejtësisë shqiptare. Dhe sa më shumë ta krijojnë këtë mendim, sa më të konsoliduar ta kenë, aq më shumë do lënë trashëgimi për të ardhmen. Ti nuk lë trashëgimi vetëm temat që bën, në sensin që arrestove këtë, bëre këtë. Por ti lë trashëgimi stadin e drejtësisë ku e vendos një vend, e pare që zgjidhe 21 janarin, që zgjidhe problemin e 97-ës, që zgjidhe problemin e Gërdecit, që zgjidhe katraurën e pushtetit në fillim të viteve 90, ndikimet e Greqisë për këtë.